Studenca Spajiu, deputete aktuale në Kuvendin e Shqipërisë, është renditur e katërta në listën e kandidatëve për deputet të Partisë Socialiste të Qarkut Durrës për zgjedhjet e 25 prillit. Në një intervistë të zjeruar për Adrianet, ajo shpreh se ndihet e vlerësuar për këtë rikandidim, duke parë edhe si një përgjegjësi kundrejt qytetarëve që ka përfaqësuar dhe do të përfaqësojë në vazhdimsi. Pari urime sepse ju rikandidoni për Qarkun e Durrësit për Partisë Socialiste në zgjedhjet e 25 prillit. Së dyti, ishte kjo një zgjedhje personale për të rikandiduar apo le të themi një zgjedhje kryeministri Rama? Faleminderit Spari për ftesën. Në fakt ne para pak kohësh kemi bërë një intervistë tjetër ku kemi biseduar gjatë edhe për këtë karrierën time në politikë, për këto 12 vite që un kam kaluar deri më tash dhe sinqerisht ashtu siç edhe kam deklaruar, un nuk kam menduar ndonjëherë që politika është vend stacioni përfundimtar. Se kam menduar kurrë këtë gjë, sepse mendoj që politika është evolucion, është vazhdimsi, ka plot breza të rinj që duhet angazhohen dhe të përfshihen. Megjithatë, un padyshim që do doja fort që të jepja kontributin tim, pra dëshira ime patjetër që ka ekzistuar gjithmonë për të qenë pjesë e ekipit të Partisë Socialiste në çdo lloj pozicioni, jo vetëm në listën e kandidatëve për deputet, por në çdo lloj detyre që mund të më ngarkohet. Dhe e vlerësoj shumë vendimin për të qenë pjesë e listës së Partisë Socialiste. Ky është një sistem i ri zgjedhor, siç e dini edhe ju, në të cilin ne në fund të fundit e kemi garën me kundërshtarët, por sistemi elektoral është i tillë që duhet edhe të marrësh një lloj vlerësimi nga qytetarët. Kështu që besoj që këtë herë është një garë e re që ka risi brenda dhe e vlerësoj shumë mbështetjen e gjithë qytetarëve, kudo që kam takuar bashkëqytetarët të ndërsak, por edhe kudo që i kam takuar dhe mbi të gjitha vlerësoj angazhimin e gjithkujt që Partia Socialiste të jetë fituese në këtë garë elektorale. Si është bilanci i Partisë Socialiste në këtë zgjedhje, sigurisht duke u fokusuar tek Qarku i Durrësit që ju edhe përfaqësoni? Unë do të thoja që ne në fakt kemi kaluar 2 vite realisht shumë të vështira, të cilat në një farë mase na e ndërpren pak në mes hovin dhe zhvillimin ekonomik të gjithë vendit, por mbi të gjitha po diskutojmë për qarkun tonë. Si çdo e keq dhe fatkeqësi e madhe, padyshim duhet ta shohësh edhe me pjesën pozitive. Ka edhe gjëra pozitive që për shkak të atyre shkatrimeve të mëdha që na ndodhen, rifilloi një proces që do të thoja ndoshta nëse nuk do të kishim pasur një shkundje aq të fortë, nuk do të kishim patur mundësi që në një kohë rekord të kishim rindërtime, restaurime ose rindërtime nga e para të shumë objekteve në qytetin tonë. Dhe do ta vlerësoja shumë punën që është bërë dhe vlerësimin që i ka bërë qeveria me kryeministrin Rama Qarku të Durrësit për të patur një rehabilitim sa më të shpejt në të gjitha fushat, por sidomos në procesin e rindërtimit dhe në mbështetjen e qytetarëve për shkak të fatkeqësisë që i ndodhi. Duke filluar që nga angazhimi i qeverisë dhe i bashkisë për të strehuar që në momentin e parë në kushte të mira dhe më pas duke vazhduar me bonusin që ato kanë marrë për qiran për të jetuar në ambjente të tjera derisa të kryej rindërtimi dhe më pas me rindërtimin e banesave DS4 dhe DS5. E dim që ka qenë dhe vazhdon të jetë një proces i vështirë, deri më tash ka përfunduar restaurimi i 400 pallateve, pra restaurim DS1, DS2, DS3, por vazhdon puna intensivisht për pallatet DS4 dhe për rindërtimin e pallateve që janë shëmbur. Ka filluar rindërtimi pallateve në 3 prej tyre, por janë edhe 100 objekte të tjera që duhet të ndërtohen. Dhe për objektet DS4 ka filluar puna, pra kanë filluar disa objekte, por nuk duhet harrojmë që për të restauruar ose për të riforcuar një objekt DS4 është më e vështirë se sa ta fillosh një gjë nga e para. Kështu që kërkoj edhe një mirëkuptim të gjithë qytetarëve, ne jemi në takime të vazhdueshme çdo ditë me to dhe realisht unë ndjej vështirësinë që ato kanë, se nuk është kollaj të jetosh diku tjetër jashtë shtëpisë. Ne jemi në një proces rindërtimi i cili siç u thash është i vështirë, megjithatë puna vazhdon çdo ditë dhe siç e keni parë
dhe kronika televizive. Në Shija kanë ecur shumë mirë me banesat individuale dhe kanë mbaruar një numër i madh. Tu në Durrës, ato që kanë pranuar t'i bëjnë vet, kanë marr grantin, kanë marr parat për t'i rindërtuar vet, ndërsa 438 banesa janë në rindërtim me sipër për t'u përfunduar dhe këto. Do të vlerësoja shumë në këtë kohë në rindërtimit objektet arsimore, kanë qenë rreth 36 objekte arsimore. Janë 10 shkolla të përfunduara, disa për të cilave unë kam vizituar edhe për të parë se si janë ambientet e reja të krijuara për nxënësit, dhe realisht kanë parë ambiente shumë cilësore, pra jo vetëm si ndërtim, si strukturë që janë bashkohore, por edhe laboratoret për nxënësit janë me të vërtetë investime të cilat besoj që do të mbeten, për brezin e ri janë investime shumë të rëndësishme. Përveç këtyre objekteve të përfunduara dhe procesit të rindërtimit, unë do të vlerësoja shumë disa prej projekteve të mëdha të cilat janë, kanë filluar, por edhe janë në vazhdim të punës. Do të vlerësoja shumë furnizimin me ujë, pra investimin në ujë sjellës, që është avërsisht 61 milion euro, është një bashkëpunim me fondin francez të zhvillimit, pra ato janë si drejtues ose si ideus të projektit dhe qeveria shqiptare është investitori. Ne deri në 2019 kemi patur një projekt i cili përfundoi në një zonë shumë të madhe edhe të plazhit, por edhe në Durrës, por me këtë projekt të ri do të ketë furnizim me ujë 24 orë të gjithë qytetit dhe kjo është një gjë shumë pozitive, e shumë pritur në fakt prej kohësh, kështu që besoj që mbarimi i këtij projekti do të jetë edhe një investim shumë i mirë për qytetin tonë. Projekti i Hekurudhës, Hekurudha Tiranë-Durrës ka qenë një ëndër e jona që kur kemi qenë student, në qenat kohë mbaj mend që filluan që të çrregulloheshin oraret dhe të prishej sistemi i funksionimit të mirë të Hekurudhës dhe besoj që ky investim do të jetë i rëndësishëm jo vetëm për studentët, por edhe për gjithë të punësuarit, sepse tashmë ne e dimë që Durrësi me Tiranën janë shumë pranë dhe distanca është shumë e shkurtër për të shpenzuar aq shumë kohë që i duhet njeriu me makinë që të shkojë në Tiranë. Pra edhe për të shkurtuar kohën, por gjithashtu edhe për të paksuar pak trafikun edhe ndotjen e ambientit. Ky është një projekt që do të vazhdoj, pra do të lidhi edhe me Rinasin dhe besoj që edhe ky do jetë një projekt i rëndësishëm për komunikimin ton me Rinasin. Pra duke i shfrytzuar dhe duke i lidhur të gjitha projektet, sidomos projektin e portit tregtar, zhvendosjen e portit tregtar në nivelin e Porto Romanos dhe rikthimin e portit tregtar në një port turistik, pra një investim prej 2 miliard eurosh që tashmë ka filluar si projekt, besoj që janë pika shumë të rëndësishme për qytetin, pra për ta rikthyer qytetin tonë në një turizëm 12 mujor. Përveç këtyre, ndryshimet që po ndodhin në një zonë që ne deri më tash ndoshta e kemi quajtur zona periferike, siç është spitala, besoj që do t'ja ndryshojnë komplet imazhin dhe do të ketë një forcim të ekonomisë së asaj zone, sepse aty mendohet që jo vetëm të transferohet porti tregtar, por gjithashtu të kemi edhe ndërtimin e 9000 apartamenteve. Jam esakt në numër, por jo në numër pallatesh, sepse nuk dihet se sa katshe do të jenë. Ne kemi vizituar para pak ditësh edhe vendin ku do të ndërtohesh, aty ishte kthyer tamam në një kantier ndërtimi. Ajo ka qenë një zonë kënete dikur më parë, por gjithçka ishte planifikuar që të ndërtohet sipas standardeve, pra që të ketë edhe një ngritje nga niveli për para fillimit të ndërtimit të objekteve, por aty nuk do të jenë vetëm pallate, por padyshim që do jetë një zonë e integruar, ku do të ketë kopshte, çerdhe, qendra shëndetësore, pra do të ketë do të jetë një qendër e re e Durrësit në atë zonë për të shfrytzuar në të ardhmen edhe si një zonë banimi me të gjitha kushtet që ka qyteti. Aty shumë pranë është edhe ekoparku, që është një investim në rreth 16 hektar dhe është një investim që do t'i vlej jo vetëm qarkut Durrësit, por besoj që do vlej edhe për mëtej, sepse në atë park aq atraktiv do të ketë edhe mënyra argëtimit të ndryshme
të cilat besoj që do të jetë një park që ndër më të mirët në Shqipëri. Ne morëm një informacion të holësishëm se kur e viziton dhe e shikon dhe investimin që është bërë, në fakt ti je në gjendje të shikosh edhe ndryshimin. Pra, unë mbaj mend që e kam vizituar atë vend depozitimi të mbetjeve, sepse gjithmonë ka qenë një plagë e hapur për qytetin tonë. Dhe të gjithë e kemi vuajtur atë gjë, jo vetëm për ndotjen e ambientit, por edhe si një gjë shumë e shumtuar që ne gjithve në rëndonte mbi supe. Dhe e kam vizituar edhe pas tërmetit, kur aty ishte si vend depozitimi i inerteve, të cilat në një farmase do të shërbenin për rifillimin e punës për ekoparkun. Dhe kur shkuam para pak ditësh, aty ishte një transformim rrënjësor. Pra, aty ishin mbjell afërsisht mbi 3000 pemë të ndryshme dhe ishte kthyer tamam në një park të gjelbër. Dhe përveç këtyre kishte edhe vende të ndryshme argëtimi, kishte fusha futbolli, fusha basketbolli, do të ndërtohej një mur shumë i lartë, muri më i lartë 25 metra për rrëshqitje ose për aktivitete të ndryshme sportive dhe besoj që duke u krijuar këto pika kaq të rëndësishme në një zonë që deri dje e kemi quajtur periferia e qytetit tonë dhe duke e transformuar edhe Durrësin në një zonë më atraktive për turizmin, edhe ekonomia e Durrësit do të forcohet, por mbi të gjitha besoj që ne do të jemi të aftë pas kësaj pandemie kaq të vështirë të rifillojmë dhe në një farë mënyre të lehtësojmë pak humbjet e mëdha që kemi patur edhe në njerëzit tanë të afërt, në qytetarët dursak, pra kudo, në çdo familje shqiptare po thuaj se është prekur, po ato që kanë patur humbje jete ndoshta ka qenë dhe pjesa më e vështirë dhe më e prekshme e kësaj pandemie. Kam një thirrje që ndoshta është për të gjithë qytetarët, të cilët do t'i vi kërkesa për vaksinimin. Vërtet vaksinimi është një proces që është lënë i lirë në dëshirën e gjithëve, në dëshirën e individit, por ne duhet të arrim të kuptojmë gjithë që nëse ne ecim shpejt me vaksinimin, ne përballojmë shumë mirë jo vetëm pjesën e shëndetit, pra ruajtjen e shëndetit, por mbi të gjitha i dalim mbarë dëmit ekonomik që kemi psuar deri më tash. Prandaj unë do të thoja që ne në çdo moment në këtë fushatë elektorale që është e veçantë për llojin e vet, duhet të jemi të kujdesshëm dhe mbi të gjitha duhet të mendojmë për jetën e qytetarit. Thirrja është që ne sipas kërkesës që do të na vijë nga miku i familjes duhet të përfshihemi në procesin e vaksinimit. Vaksina është e sigurt e çfarëdo lloji që të jetë, sepse çdo vaksin që ka hyrë në Shqipëri, edhe ato që nuk janë të certifikuara nga EMA dhe nga FDA-ja, janë të provuara në shumë vende dhe i kanë kaluar provat klinike. Prandaj me siguri do të thoja që është shumë më e sigurt të bësh vaksinën dhe të jesh mbrojtur nga komplikacionet e COVID-19 sesa të presësh nëse do të zëri apo nuk do të zëri, pra do të kap apo nuk do të kap virusi. Prandaj ne po ecim shpejt në fakt në procesin e vaksinimit. Ka filluar vaksinimi masiv dhe brenda vetëm një dite janë bërë 11500 vaksina, një gjë e pabesueshme që unë nuk e kisha menduar në fakt që ne doja dilnim që brenda një dite të realizonim një objektiv të tillë. Do të arrim deri në 15000 vaksina në ditë dhe do të mundohemi që brenda qershorit të jenë vaksinuar 500000 qytetarë shqiptar. Por kjo punë nuk bëhet pa bashkëpunim dhe pa mirëkuptimin e gjithë secilit. Sot në fakt kam parë dhe kronika të pensionistëve të cilët ishin pak të shqetësuar sepse në një qendër shëndetësore të shkojë një numër më një herë i madh të moshuarish, pa dyshim që të presësh në radhë një moshuar 80 vjeç nuk është e thjeshtë. Por kërkohet një mirëkuptim, kërkohet një rregull i caktuar që të shkohet edhe në orarin që të lëmë mjeku i familjes, në mënyrë që mos krijohet konfuzion dhe të mbrojmë jetën, sidomos jetën e të moshuarve, të brezit të tretë, të cilët në këto dy vite kaluan shumë. Të gjithë kemi kaluar shumë, por brezi i tretë dhe fëmijët kanë qenë ndoshta më të prekurit, të cilët në një farmase tek fëmijët ka lënë gjurmë dhe do lë për kohë të gjatë ajo që ne kaluam me tërmetin dhe që po kalojmë me pandeminë. Prandaj thirrja është për gjithë që të kujdesemi për veten, të kujdesemi për shëndetin dhe të mendojmë më pak për partitë politike, të mendojmë më shumë për jetën tona, të mendojmë më shumë për forcimin e ekonomisë së qytetit tonë. Thirrja është që ne, nëse ne i vëmë përpara qytetarëve dursak gjithë këto projekte që kemi dhe na besojnë për punën që është bërë deri më tash,
në ndrejtimin e Edi Ramos, besoj që edhe do të na votojnë në zgjedhjet e 25 prillit, duke patur edhe një vlerë të shtuar këtë herë, prezencën e kryeministrit në listën e Durrësit, është një pozicion shumë ambicioz për të gjithë partinë socialiste, prandaj dhe po punohet fort me të gjithë antarët e Partisë Socialiste, por mbi të gjitha dhe me të gjithë mbështetësit tanë. Ju promovon prezencën e kryeministrit në listën e kandidatëve të Qarkut të Gullës. Është kjo një përgjegjësi më shumë apo një siguri më shumë për ju? Unë të dyja do t'i vlerësoja. Mbi të gjitha për ne është përgjegjësi. Është siguri sepse ne kemi parë se çfarë është bërë dhe si është transformuar gjithçka nën punën dhe në ndrejtimin e Edi Ramës. Unë kam një besim të jashtëzakonshëm sepse puna është ajo që të jep vlerat dhe përkushtimi i kryeministrit në çdo iniciativë të tij që ka marrë deri më tash ka qenë maksimal. Angazhimi 24 orë do të thoja, sepse realisht e kanë treguar me vepra se çfarë kanë janë përpjekur që të bëjnë në këtë periudhë të vështirë dhe këto projekte që ne kemi përpara, edhe disa nuk arritëm dot të përmendim, po dua të rikthehem pak vetëm një moment tek fusha arkeologjike, se është shumë e rëndësishme, është investim rreth 80 milion euro i Bashkimit Evropian për trashëgiminë kulturore, ku Durrësi ka shumë pika të cilat do të rikonstruktohen, do të forcohen ato që u dëmtuan nga tërmeti, por mbi të gjitha, vlerësimi që është bërë amfiteatrit për të rikthyer edhe një herë vlerën e jashtëzakonshme që ka ai objekt kulturor, i trashëgimisë sonë dhe për të vlerësuar edhe një herë se çfarë do bëhet me banesat që janë përreth amfiteatrit dhe me projektet e mëdha që janë që do të realizohen në çdo qendër, në çdo trashëgimi kulturore tonë në Durrës. Pra, ne duhet ta vlerësojmë shumë gjithçka që kemi në Durrës. Kemi një qytet me asete të mrekullueshme. Prandaj them që forcimi i të tre faktorëve kryesor, ekonomia, kultura, trashëgimia kulturore dhe rindërtimi do të jenë tre baza, tre shtyllat kryesore, mbi cilat besoi kryeministri Edi Rama, pa dyshim që do të ketë dhe objektivin e vetë për të realizuar dhe për të bërë të mundur këto projekte ambicioze, për të rikthyer ose për t'i dhënë shpresë çdo qytetari dursak në këto projekte dhe në këto investime, do të thoja strategjike, sepse investimi që bëhet në portin e Durrësit është me të vërtetë strategjik, por edhe këto investime të tjera besoj që do të na forcojnë shumë më tepër. Kryeministri ka cilësuar listën e kandidatëve për deputet të Durrësit si një skuadër fituese. Në këndvështrimin tuaj, sa i përfaqëson kjo listë qytetarët dursak? Nëse ne nisemi që nga numri 1 i listës dhe deri në të 14, ne do të shohim që në atë listë ka një përfaqësim të shtresave të ndryshme të shoqërisë sonë dhe ka një gërshetim shumë të mirë do të thoja të gjithë grupeve të interesit. Ne kemi ministren e bujqësisë e cila ka dhënë një kontribut të vazhdueshëm për qarkun e Durrësit dhe këtë herë përsëri është në krye të listës dhe në çdo funksion që ka patur ka treguar që ka vlera të veçanta në punën e saj dhe në këmbgulljen për të realizuar detyrat që i caktohen. Kemi Albanin i cili vjen nga fusha e kontabilitetit dhe ka një përkraje dhe një mbështetje të jashtëzakonshme në qytetin e Durrësit dhe besoj që përfaqëson një grup interesi i cili deri më tash do thoja nuk është përfaqësuar në parlamentin shqiptar. Unë nuk vi nga, nuk jam antare e Komisionit Ekonomisë, por unë e shikoj se sa e rëndësishme është që në listë të ketë përfaqësues nga grupe të ndryshme interesi, sepse në një farmase ti do lobosh në mënyrë të vazhdueshme, bazën duke u bazuar në ligjet, në legjislacionin shqiptar për të mbështetur këtë grup interesi në punën që bëjnë. Kemi Jurin i cili vjen nga një zonë e cila është një zonë me të vërtet shumë e rëndësishme e qarkut të Durrësit dhe ka një mbështetje shumë të mirë në zonën nga e cila vjen dhe ka dhënë një kontribut në Komisionin e Ligjeve në legislaturën që ne po mbyllim dhe ka një mbështetje do të thoja shumë të mirë në zonë sepse këdo që takon se çdo deputet vlerësohet nga lidhja që ai ka me sidomos me banorët e zonës në bazë të përgjigjes që i bën këtë kërkesave të tyre, të kërkesave që janë në mbështetje
që mund të kenë një zgjidhje. Pastaj është vi unë që përfaqësoj, në fakt unë jam nisur gjithmonë për të përfaqësuar atë shtresë nga e cila dhe unë jam përfshirë në politikë, pra të gjithë punonjësit e shëndetësisë. Megjithatë, dhe më gjerë se aq, sepse Komisioni i Çështjeve Sociale dhe Shëndetësisë është një komision shumë i gjerë, në cilin unë kam vazhduar të marr pjesë në mënyrë konsekuente në 12 vjet dhe jam munduar, jam përpjekur, nuk mund të them që kam bërë më të mirën, por jam përpjekur që të mbështes në një farmasë shtresat në nevojë, sepse edhe lidhja me qytetin ka qenë e tillë. Kam jetuar dhe vazhdoi të jetoj këtu dhe besoj që jeta ime është shumë e lidhur me Durrësin. Por mbi të gjitha vlerësoj që në këtë ekipin ton kemi përfaqësues nga universiteti, pra kemi pedagog, kemi anën pedagoge, kemi përfaqësues tjetër nga fusha e pedagogjisë që është përsëri, kemi një përfaqësues që vjen nga njësia administrative i cili ka punuar shumë fort në zonën e plazhit të Shkozetit. Pra janë elementë të cilët e forcojnë shumë listën tonë. Kemi me të vërtet një listë fituese dhe e them me bindje këtë, sepse secili ka një detyrë të caktuar për të mbuluar një zonë të caktuar në të gjithë qarkun e Durrësit. Dhe unë mendoj që ky bashkëpunim shumë i ngushtë midis kolegësh kandidat dhe harmonia që ne kemi midis njëri tjetrit, të cilën ne kemi të trashëguar në fakt edhe nga mandatet e kaluara, ne do mundohemi ta shfrytëzojmë pozitivisht, megjithse këtë herë është një sistem elektoral tjetër ku ka një lloj konkurrence edhe brenda llojit. Unë tek këtë konkurrencë do ta shikoja pozitivisht, sepse mbi të gjitha do të vlerësoja që puna jon duhet të jetë për Partinë Socialiste për numrin 12 dhe nëse ne bashkohemi të gjithë, bashkojmë gjithë energjitë dhe fuqitë tona për Partinë Socialiste, them që arrim objektivin tonë për të marrë deputetin e 8 dhe për të kaluar edhe më tej. Ndërkohë, cili është mendimi juaj për, le të themi, palën kundërshtare, në thonjta, për listën pra e kandidatëve të opozitës? Unë gjithmonë në karrierën time politike i kam vlerësuar gjithë kolegët edhe kolegët e opozitës dhe gëzoj respekt dhe për kolegët e opozitës sepse jemi miq, jemi dursak. Edhe në një emision, në një intervistë tjetër më kanë bërë këtë pyetje, ajo që unë do të dëshiroja më tepër, do të ishte që të kishim më tepër gra dhe vajza nga Durrësi, sepse do të kishim lobuar shumë më fort, pavarësisht se kush forcë politike do të jetë në majorancë pas 25 prillit, unë dëshiroj me zemër që të jetë Partia Socialiste. Lobimi ynë duhet të jetë shumë i fuqishëm, sepse nuk lobon vetëm partia që është në pushtet, por lobimi duhet të jetë i vazhdueshëm për ta ridimensionuar gjithë qytetin tonë, pra për t'i rikthyer vlerat çdo gjëje të cilën ne mund ta kemi pasur ndoshta të munguar deri më tash, dhe për të patur një bashkëpunim më të fortë për fuqizimin ekonomik të Durrësit. Këtë herë në dallim nga fushatat e tjera dhe zgjedhjet e tjera, ju sa dhe përmendët që kemi një sistem të ri, pra nuk votohet vetëm në partia, por edhe kandidatët. Besoni që kjo e forcon gardh apo le të themi shton tensione? Nëse mundohesh të ruash korrektesën në atë punën që të zhdhën, unë mendoj që kjo nuk e vështirëson garën. Përkundrazi, nëse i qëndron pa korrekt një zone të cilën ty të zhdhën për të mbuluar, dhe kjo është e rëndësishme, dhe brenda asaj zone ti tenton që të kesh një mbështetje jo vetëm nga Partia Socialiste, por edhe nga fasha gri që e quajmë ne, nga ato qytetarë që nuk janë të vendosur akoma për të votuar. Pra nëse ti bën punën tënde të bindse me programin që ka partia, me projektet që ka për qytetin, për të bindur dhe ato qytetarë që nuk janë vendosur, për të bindur dhe votuesit për herë të parë, për të tentuar pa dyshim edhe nga forca opozitare, sepse ka mund të ketë plot opozitarë që janë mbështetës të kandidatit. Unë besoj që ne nuk e dobësojmë, po përkundrazi, ne shtojmë votat për Partinë Socialiste, dhe kështu duhet ta gjykojmë në fakt dhe me njëri tjetrin këtë gjë. Këtë bisedë unë e bëj vazhdimisht, sidomos me gratë dhe vajzat që jemi kandidate për deputete, sepse në fund të fundit ato miqë dhe shokë që i ketë tut personal, kudo që të jenë, do të votojnë, se janë miqë të tu. Por nëse
ti bën një punë të detajuar në qelizë për forcën politike, për programin që ajo ka. Në zonën që mbulon, është me shumë vlerë, sepse ti rikthehesh në zonë, mban një lidhje me zonën. Pra, unë e shikoj shumë pozitivisht një këtë përcaktimin e një mbulimi të caktuar në territor. Dhe mendoj që për mua, që mbuloj një zonë tashmë që ka një numër të konsiderueshëm votuesh dhe ka përfshin lagjen 15, lagjen 8, lagjen 9, lagjen 10, pra është zonë goxha e madhe, mendoj që edhe fokusimi në të ardhmen, padyshim që do jetë në gjithë qytetin, po do jetë padyshim edhe në këtë zonë që ti ke bashkëpunuar, që ke zhvilluar takimet, që në fund fundit je zotuar për disa projekte, të cilat nuk i bën ti, i bën forca jote politike, por gjithmonë në një bashkëpunim shumë të ngushtë me bashkinë, sepse ne e dim që ato projekte që janë nga qeveria i takojnë qeverisë, por edhe pushteti lokal ka një influencë të jashtëzakonshme, sepse në çdo takim që ne bëjmë, kërkohet patjetër prezenca e përfaqësuesve të bashkisë, se e dim që ka projekte të vogla që i bën bashkia, siç janë rrugët, kanalet, ndriçimi, pra infrastruktura, janë kërkesa të vazhdueshme të qytetarëve dhe unë kur se u bën shumë vite tani kur rikthehesh në një zonë që para 10 vitesh kërkonin ku diun, tash i shikon që kërkojnë investime më të rëndësishme. Kërkesa e banorëve ka të bëjë shumë e rëndësishme sepse duke rritur ato kërkesa rrisin dhe presionin ndaj nesh, po njëkohësisht ne rrisim presionin ndaj bashkisë për të patur më shumë vëmendje për qytetarët. Takimet e zhvilluara me qytetarët, cili është mendimi i tyre për këto 8 vite qeverisje, sigurisht edhe nëse ka pak njësi pastaj. Pa dyshim që unë ju thash që kërkesat e qytetarëve janë rritje. Zona që unë mbuloj deri më tash është konsideruar një zonë periferike, do të thoja, duke filluar nga Porto Romano. Dhe pa dyshim që ne hasim edhe me pak nejësit e qytetarëve, sepse dëmi ekonomik që është bërë nga të dyja goditjet që ne morëm, nuk është i vogël, se kemi patur dhe njerëz që mund të jenë shkurtuar, mund të jetë mbyllur vendi i punës, po ka edhe familje që janë me ndime ekonomike, po ka edhe familje që kanë të smur. Pra, pa dyshim që paknajësia kryesore, si që dihet, është punësimi dhe ekonomia. Pra, këto janë dy, do të thoja, plagët më të rënda në zonat caktuara, nga zona në cilën u mbuloj. Dhe prandaj ju përmenda disa nga investimet kryesore, sepse këto investime duhet të ecin paralelisht, se ti mund t'i bësh shtëpinë, por nëse ai nuk ka punën ose nëse ai nuk ka një mënyrë argëtimi për fëmijën, pra duhet të jenë të gërshetuara, të integruara, pra duhet të jenë investime të integruara në mënyrë që të arrim edhe të përmbushim kërkesat jo vetëm për punësimin, por edhe për një mirëqenie, edhe për një mirëritje të fëmijëve. Pra siç filluam me shkolla, do bëjmë edhe me parqet, të bëjmë edhe me argëtimin, pra të rrisim një brez të ri, tek i cili të mos ndjehet mungesa e gjelbërimit, mos ndjehet mungesa e argëtimit, të mos ndjehet mungesa për të patur një mundësi ekonomike si të gjithë bashkëmoshatarët e tyre. Mendoni se, le të themi, gjithë situata e tërmetit të si u menaxhuar do të ndikojë në rezultatet, veçanërisht në Durrës, në rezultatet e zgjedhjeve? Le të themi, është një kalë betejë? Unë nuk e kam menduar fillimisht që ajo që çfarë na ndodhi ne do të vinte një moment në të cilin ne do të mendonim që do ta shfrytëzonim për zgjedhje dhe nuk dua ta mendoj kështu. Jo në kuptimin e shfrytëzimit, po mënyra se si është menaxhuar sigurisht tek njerëzit ka krijuar. Po padyshim mënyra se si është menaxhuar ka krijuar një lloj mbështetje tek qytetarët sepse ka patur një reagim të menjëhershëm nga qeveria dhe nga pushteti lokal. Po pa dyshim që ky proces ka qenë shumë i vështirë për të realizuar. Dhe kur ne bënim procesin fillimisht që si do të bëhej vlerësimi dhe donim që të hynim në çdo familje për të parë se sa ishte dëmtuar, që në mënyrë që të dëm shpërblehej plotësisht, pa dyshim që ajo ishte një gjë shumë e vështirë për të realizuar, sepse nëse ne do ta bënim procesin e vlerësimit në mënyrë të tillë, do donim vite ta mbaronim. Pra, nëse një pallat është vlerësuar si i tëri DS2, në atë pallat padyshim që mund të ketë patur
edhe DS1, po mund të ketë patur edhe DS3, të cilat kanë vlera të ndryshme kompensimi. Pra me këto dua t'ju lë që të kuptoni që ne mund kemi edhe gabimet tona në thonjza për shkak të një përfundimi sa më të shpejtë një procesi shumë të vështirë, por pjesa më e madhe e qytetarëve dhe e familjeve dursake dhe kudo ku ka patur dëme nga tërmeti janë mbështetur në bazë të projekteve shumë të rëndësishme, të cilat janë realizuar dhe nga ana ligjore, pra VKM-t që kanë dalë në kohë rekord, dhe siç e dim, procesi i rindërtimit u mbështet shumë fuqishëm edhe nga ndërkombëtarët pas kërkesave që u bën nga qeveria shqiptare. Dhe ne do të mundohemi që të jemi shumë korrekt në zbatimin e këtyre projekteve, për të qenë korrekt edhe me investitorët, por për të qenë korrekt edhe me ato që na besuan në grantet dhe në kreditë buta që kemi marrë. Pra, ky proces padyshim që unë mendoj që na shërbeu ne për të lidhur me qytetarët, por ka patur edhe pak kënaqësi. Pra, pak kënaqësia është më e vogël, sepse njëriu e kupton që kjo gjë është bërë për te i forcave, për te i kapaciteteve, pra nuk e kishte këto kapacitete as qeveria në atë moment, por padyshim bashkia jo e jo. Pra është bërë një sforco shumë e madhe që në një kohë rekord të ndërtohen objekte të rëndësishme, por edhe me cilësinë e duhur, sepse ne e dim që për të bërë një punë shpejt e shpejt, ti nuk të garanton dot më se ato janë fatkeqësi natyrore që ndodhin vërtet shumë rrallë, po asnjë nuk e di se kur do ndodhin. Prandaj është menduar që edhe nëse ne zgjasim pak në kohë një objekt të rindërtimit, duhet që ai objekt të jetë e para në bazë të ligjit të ndërtimit, pra të ketë të gjitha kapacitetet e duhura për të mos u dëmtuar më edhe nga tërmetet të një shkalle të lartë siç ishte ai i nëntorit. Megjithëse ju përmendët pak, cilat janë pritshmëritë e Partisë Socialiste në Durrës në ditën e 25 prillit? Tani, ne padyshim që bëjmë për llogaritje tona edhe në përqendrat e votimit edhe me forcën tonë politike dhe ne jemi të bindur që jemi fitus në këto zgjedhje dhe mbi të gjitha ne synojmë padyshim që të marrim mandatin e 8 siç kemi dalë fitus në vitin 2017 dhe të punojmë fort për mandatin e 9. Por me çfarë shikojmë mbështetja që kemi dhe bashkëpunimi që kemi në mënyrë të vazhdueshme me të gjithë antarët e Partisë Socialiste, me koordinatorët, me kryetarët e organizatave të cilat bëjnë një punë në terren që është e vazhdueshme e përditshme, besoj që mandati i 8 është i sigurt dhe është obligim. Është obligim, por nuk është obligim, besoj, vetëm për Partinë Socialiste, por unë besoj që është një obligim edhe për qytetarët dursak, sepse në të gjithë këto 500 ditë vështira do të thoja, ne kemi ndjerë në çdo moment prezencën e kryeministrit dhe besoj që do të ketë një mbështetje nga shumë qytetarë dursak kryeministri, përveç antarëve të Partisë Socialiste që padyshim e mbështesin se e kanë drejtuesin e vet forcës politike, por dhe qytetarët e thjeshtë që i kanë besuar Edi Ramës në mënyrë të vazhdueshme, do të vazhdojnë ta besojnë që të realizojmë këto projekte kaq të rëndësishme. Unë ju falenderoj dhe ju uroj sukses. Faleminderit juve.